Si që dini sot është një ditë e rëndësishme për demokracinë e vendit tonë dhe sa më masive pjesëmarrja në procese zgjedhore, sa më i rregullt dhe i lirë procesi zgjedhor, aq më e fortë do të jetë edhe demokracia jonë. I uroj suksese të gjithë atyre që po marrin pjesë në këto zgjedhje, por mbi të gjitha shpresoj që ky të jetë një proces me rezultate që do të jenë në të mirë të qytetarëve tanë, një proces ku vota do të mbrohet me çdo kush dhe do të jetë e lirë për të gjithë qytetarët tanë pa dallim dhe si rezultat Kosova do të dalë edhe më e fortë nga këto zgjedhje. Shpresoj që qytetarët ta shfrytëzojnë këtë të drejtë si shtet i lirë, sovran e i pavarur. Ne 26 vite pas çlirimit e më shumë se 17 vite pas pavarësisë kemi të drejtë që të drejtën për të garuar në zgjedhje, por edhe të drejtën për të votuar, e shfrytëzojmë në liri të plotë. Prandaj është shumë e rëndësishme që qytetarët tanë ta shfrytëzojnë të drejtën e votës dhe nëpërmjet saj të vendosin për shërbime të cilat do t'i shfrytëzojnë dhe mënyrën se si do të udhëheqen komunat e tyre. Ju faleminderit edhe juve dhe ju uroj suksese të gjitha institucioneve që do të merren sot me këtë proces, nga Komisioni Qendror Zgjedhor, po ashtu edhe institucionet tona të sigurisë, të cilat do të sigurohen që çdo qytetar ndihet i lirë dhe i sigurt në shfrytëzimin e kësaj të drejte. Ju uroj suksese edhe juve mediave që do të jeni deri në orët e vona në komunat e ndryshme të Kosovës. Siç e dini, vazhdimisht Serbia ka ndërhyrë në proceset zgjedhore në Kosovë. Ne natyrshëm që me institucionet tona të sigurisë do të bëjmë çmos që të gjithë qytetarëve, përfshi edhe atyre në veri, t'ju garantohet e drejta e lirisë në votë. Megjithatë, shpresoj që pas raportuesit të Parlamentit Evropian për Kosovën, të kemi edhe më shumë institucione ndërkombëtare dhe më shumë përfaqësues ndërkombëtar që do të reagojnë dhe do të ndërmarrin masa për këto shkelje flagrante të së drejtës ndërkombëtare nga ana e Serbisë, që përfshin edhe ndërhyrjen e drejtë për drejtë në procese zgjedhore të një shteti tjetër dhe në këtë rast të Republikës së Kosovës, duke shfrytzuar metoda të ndryshme, përfshi edhe metoda kriminale për këto ndërhyrje. Pavarësisht të gjitha këtyre, jam e bindur që institucionet tona do të bëjnë çmos që të ruhet integriteti i procesit zgjedhor.